Outfit of the day, kam zgjedhur sot këtë cardigan e H&M-s me një palë xhinse gjithashtu të H&M-s dhe çizmet e mia më të reja gjithashtu të H&M-s. Kam marrë këtë shallin, i kam shumë qef. Tani me këto detajet e reja më pëlqen shumë t'i vendos kështu, por unë nuk kam qafë të gjatë, që kështu këto më duket sikur ma zhdukin qafën në këtë mënyrë. Edhe unë i vendos ta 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 ta. I kam shumë shumë qef, i dashuroj si aksesor, më duket sikur sjellin detaje shumë të bukura në outfit, edhe preferoj ta vendos kështu për t'i dhënë pak më shumë bukuri outfitit. Tani, duke qenë se sot është super diell, gjë që ndodh rrallë herë, unë jam midis këtyre dy syzeve, Les Speck Gucci. Këto janë syzet e mëdhaja, unë nuk para i vendos ose shumë shumë rrallë, edhe këto janë syzet që unë i vendos çdo ditë. Mendoj se me këto do shkoj si gjithmonë. Edhe për çantë tashim. Që se kam një termin, një takim, kam Temiljerin, Kassandrën. Kassandra është e vogël, nuk mban shumë gjëra brenda, por bëhet crossbody, kurse kjo kështu. Me Demiljerin po shkojmë dhe outfiti im për sot, që në fund fare do mbulohet i gjithi nga një palto e madhe gjigande.